Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se u gjeja ku jemi sërish bashkë në emisionin Vitrina e Librit. Sot si zakonisht kam përzgjedhur për ju një libër po aq të veçantë për t'ju prezantuar. Por së pari dua të ndalesha pak për t'ju treguar disa nga arsyet pse ju duhet të lexoni. Sepse jemi të vetëdijshëm që sot rinia i ka lënë pasdore pak librat. Ka shumë arsye pse ju duhet lexoni. Përvoja e një historie, e leximit të një historie, është shumë ndryshe se sa ajo e shikimit të një filmi. Ngjarjet që ndodhin do të trembejnë në një botë magjike, ku nuk ka limite dhe gjithçka është e mundur. Të lexosh një libër, gjithashtu të stimulon imagjinatën. Ofron ikje nëse je duke kaluar në një situatë të vështirë. Pasuron fjalorin si dhe inkurajon të tjerët. Ndërkohë, përgatiti vetes një çaj të nxehtë dhe fillo të lexosh në shtrat. Dhe dal nga dal do kuptosh se të ka munguar kjo përvojë relaksuese e leximit të një libri. Por pa humbur kohë tani, dua ta nisi me prezantimin e librit që kam përzgjedhur për ju, i cili është i titulluar Fuqia e vetkontrollit, i autorit Ibrahim El Feki. Dhe për mendimin tim, të gjithë ne duhet ta lexojmë sepse me të vërtetë ka shumë gjëra në të që mund të mësojmë. E kush ka qenë ai person i cili në një moment të vështirë të jetës nuk e ka humbur besimin në vetvete? Apo kush mundi ta përmbajë veten përpara çdo situate? Kush qëndroi fort dhe i pamposhtur gjatë gjithë jetës tij? Pikërisht tematika e këtij libri tregon mënyrën se si asnjëherë nuk duhet të harrojmë se brenda vetes tonë kemi shumë potencial dhe fuqi që duhet ta dimë ta shfrytëzojmë në të mirat. Ky libër është përkthyer në gjuhën shqipe nga zoti Artan Musliu dhe është botuar nga zoti Bashkim Avdiu në shtëpinë botuese Sira në qytetin e Prishtinës. Po ju lexoj një shprehje në fillim të librit që më ka mbetur në mendje. Me të vërtetë Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, përderisa ata nuk e ndryshojnë gjendjen e tyre. Pra, çdo gjë është në dorën tonë. Çdo ndryshim nga më i vogli e deri tek më i madhi vjen nga ne njerëzit, pra kujtoni se kurrë nuk është vonë. Ky libër nuk është vetëm për një lexim të thjeshtë, por është një udhëzim. Nëse ti vën në praktik këshillat, sugjerimet, informacionet që do me brenda saj, atëherë me të vërtetë do të shohësh se si jeta jote do të mbushet plot me pozitivitet, me ndjenja, lumturi dhe sukses. Si gjithmonë, më pëlqen t'ju lexoj një fragment të shkputur të librit dhe sot kam prekur një fragment që më është dukur goxha i veçantë. Fillo që sot me ndryshimin e jetës sate për të mirë, me ndihmesë ndaj të tjerëve dhe çdo herë kujtoje se lumturia jote është në duart e tua. Dhe për fund më lejo që të lutem për ty nga thellësia e zemrës time, që të kesh një jetë të mbushur me besim, me shëndet, me lumturi dhe me sukses. Allahu qoftë në ndihmën tënde. Mos harro asnjëherë që të jetosh çdo çast sikur të ishte çasti i fundit i jetës tënde. Të jetosh me besim, të jetosh me shpresë, të jetosh me dashuri, të jetosh me lumturi. Ta vlerësosh dhe ta çmosh jetën tënde në formën më të mirë të mundshme. Nëse jeni kureshtar për të lexuar përmbajtjen e këtij libri dhe doni ta bëni tuajin, mund ta blini atë online në faqen tonë islamshop.ch. Kështu kemi arritur në fund të këtij emisioni për ditën e sotme. Unë do t'ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj dhe bashkë do të takohemi në emisionet e radhës. Libri Fuqia e vetkontrollit i autorit Ibrahim El Feki mund ta gjeni në faqen tonë online islamshop.ch ose në numrin 00 41 79 46 95 036.